Kjo radhe gjatë është mbledhur vetëm për të vendosur një firmë. Kështu nisi peticioni i komunitetit serb për shkarkimin e kryetarit të komunës së Zveçanit, Ilir Peci, që mori mandatin në zgjedhjet shumë të kundërshtuara të prillit të kaluar. Darko Vukašinović, organizatori i peticionit, tha se qytetarët janë përgjigjur thirrjes së tij duke marrë pjesë në mënyrë masive në nënshkrimin e dokumentit. Ai shprehu bindje të plotë se do të sigurohen 1411 firmat e nevojshme për shkarkimin e kryetarit. Pozivam sve građane. Ftoj të gjithë qytetarët e Zveçanit që do dalin në numër sa më të madh për të shkarkuar kryetarin e palishëm të komunës së Zveçanit. Shpresoj se do ta përmbushim numrin e nevojshëm nga 7052 votues sa kemi në Zveçan, na duhen 20%, përkatësisht 1411. Pres që Zveçanasit të përmbyllin këto që e kemi filluar dhe ta largojnë uzurpatorin e komunës. I njëjti skenar është par edhe në Zubin Potok, ku qytetarët e Kosovës nga komuniteti serb nisën peticionin për shkarkimin e kryetarit atje. Organizatorët pretenduan se do t'i siguroj 1.347 firmat e nevojshme, madje edhe më shumë se aq. Ndërkohë të martën nisën peticionat për shkarkimin e kryetarëve shqiptar edhe në Mitrovicën e Veriut dhe Leposaviq. Pas mbledhjes së firmave, ato do të verifikohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe më pas do të kalohet me shkarkimin e tyre. Më pas, presidenti Avjosa Osmani do të caktoj datën për zgjedhje në 4 komunat veriore të Kosovës.